Neve nuk në rahin Macedonasit, neve në rahin politikanë tanë të paaft, ata që i kemi në për institucione që duhet të nëmbrojnë dhe ta luftojnë këtë dukuri. Me qëllim që kolegët e tyre mos të na konsiderojnë sikur indian apo fis i egër, lërson analisti politik Kim Mehmeti. Si pas ti, këto ngjarje reflektojnë realitetin ton politik që ne si shqiptar nuk e dim se çfarë të zgjedhim dhe nga kush të kërkojmë përgjegjësi. Kjo neve në ndodhë me vite, po ne nuk shkuam para se lisa pëdizë dhe t'ju themë, zoti, ju pse mirë një paga mujore, që neve të në rahim, që ne, se ne jemi duke paguar me gjak pjesmarje në pëdizë në qeveri. Mirëni ju edhe logaritni, çdo vit në Macedoni rrehen me dhjetra të ri, çdo vit në Macedoni vritet, likvidohet në një shqiptar. Dhe me thënë, ne pjesmarjen e BDI-s në qeveri e paguim me viktima në njerës. Dhe këtë ne e pranojmë si diçka shumë normale, dhe normalisht nuk në frigohet askush, përgjegjës nuk ndjehet askush. Edhe kështu ndodhë me një popull që nuk është i përgjegjshëm dhe i vetë vetës. Ndërsa gazetari Sen Saliu vlerëson se duhet të ndërmeren të gjitha masat pa ezitime dhe vonesa për të kapur shkaktarët e incidentit, pasi çdo vonesë ndriçimi të rastit krijon hapësirë për dyshime se incidenti mund të ketë ndonjë prapavit tjetër, dhe se shkaktarët e incidentit po mbrohen prej dikujt. Është fakt se në Maqedoni kohë pas kohë ndodhen incidente që i shkaktojnë huliganat, tifozët e klubeve sportive. Është fakt i ditur se të klubet të tifozëve kanë influencë, kanë ndikim edhe subjekte politike, po ashtu është edhe shumë për të dyshuar se incidentet ndodhin në përsëritje në formë periodike, dhe më thënë, të njëjtët tifoz që sot, ose të njëjtët tifoz që 2-3 muaj tregohen shumë korrekt, tregohen shumë kulturuar, për një rast shpërthejnë, dalin jashtë kontrole dhe shkaktojnë incidentet të ndryshme. Kjo lën vend për dyshim se dikush posedon një buton për mes të cilit i kontrolon dhe i dirigjon tifozët se kur duhet të jenë të qetë dhe kur duhet të jenë dhe kur duhet të shkaktojnë incidente. Një natë më parë, disa të rinj shqiptar që shëdisin në sheshin e Shkupit dhe në një qendër tregtare në lagjen Karposh ishin viktima të sulmeve të grupit të tifozëve Komitet.